Equos Resort, përveç se momente argëtimi, sfida, loja në pishin, mund të gjesh edhe momente relaxi dhe për këtë është siguruar klinika Vivja që ta garantoj këtë I cila ka vendosur që më në fund të hap një spa këtu. Apo jo, jam këtu me Enelën, e cila është menaxherja e klinika Vivja dhe do na tregoj posaçërisht disa funksionet të spas që ndodhe këtu në Equos. Ka korrikue në vazhdim, të gjithë ata që do të zgjedhin Equosin për të kaluar pushimet ose ditët verore, përveç adrenalinës, pishinave, rëshkiceve e të tjerë, kanë nga ata që duan ambiente më të qeta, siç është ambienti VIP, gjithashtu kanë nga ata që duan të kalojnë momente relaxe. Për këta ne kemi menduar duke sjell Vivja Spa, për të cilët ofrojmë masazhe relaksuese të ndryshme, të llojeve të ndryshme të kokës, të trupit, të këmbëve, gjithashtu dhe trajtime të ndryshme estetike për fytyrën, po ashtu edhe për trupin. Doktoreshën Irena Savo, e cila është mjeke dermatologe pranë Spitalit Amerikan te Klinika Vivja, e cila do na tregoj posaçërisht çfarë trajtimesh duhet të kem parasysh të gjitha vajzave, sidomos gjatë periudhës së stinës së verës. Mund të sugjerohen, le të themi, dhe rekomandohen për të bërë gjatë stinës së verës, janë të shumta në kundërshtim me idenë përgjithshme që mbizotëron që gjatë verës ne nuk mund të bëjmë trajtime. Kështu përveç trajtimeve të trupit, që sigurisht luajnë një rol shumë të rëndësishëm gjatë kësaj periudhe, kemi edhe trajtime të ndryshme të fytyrës, të cilat aplikohen edhe gjatë stinës së verës. Me sigurinë e plot dhe pa efekte anësore. E bukur dhe kruar deri në detaj unë I dalit shkollë. Që fit, na mi zi. Në alin pytja natyrshëm, si kujdeset unë I dalit gjatë verës për të mbajtur veten në formë, lëkurën dhe çdo gjë tjetër. Si fillim më kremrat e diellit. Pastaj Vivja. Po. Nuk është të bëjnë një gjë të hatashme, që nuk e bëjnë të tjerët, po kujdesem të paktën të mos leve make-up, të përdor krem diell jo vetëm në verë, po edhe në dimër, edhe të bëjnë trajtime her pas here. Shumë e lumtur që këtu në eventin e Equos në bashkëpunim me Klinika Vivja po takoj Klodi Mengrin, e cilën e lumtur jam sepse jam shumë kurioze të di disa gjëra në lidhje me kujdesin gjatë verës, në lidhje me flokët edhe me lukun. Prandaj jam akoma më shumë e lumtur që të vihet ndonjë sekret. Je gati të më zbulosh ndonjë se si mund të kujdesem gjatë verës jo vetëm unë, po të gjitha vajzat? Po s'ka shumë sekrete. Janë ato gjëra që I dim, por nuk I bëjmë. Për shembull? Që kur kemi lindur, Zotin a ka dhe një dhurat që vetëm ta mirë mbaj. Po operacione, ndëryrjet, estetike na I sugjeron? Për të mbajtu një fytyrë sa më... Sa janë mirë mbajtja, sigurisht. Duke ditur se në që moment duhet të fillojnë. Për shumë jam 26 vjeqë, qëfar më lejoj që të bëj një ndërhyrja? E para duhet të mbash mirë këtë që ke, që ditën që kemi lindur duhet pa tjetër të I drejtojmë, të ushqejmë, të kurohemi. Kjo deri tani për ty. Për ushqimin këtu tek eventi Klinika Vivja në Equos Resort është kujdesur Indriti, I famshëm Indriti. Përshëndetje. Si e ti? Kudo që shkoj do të zgjej dhe sa mirë që të gjejmë se ushqimet tuaja janë fantastike. Tani vera kjo është për ka bukuritë e saj, prandaj jemi kudo. Edhe me këto... Në stacionuar këtu në Equos mora vesh? Po, po merrem me gjithë eventet edhe me restorantin, po më alterojmë edhe modifikojmë gjithçka. Na trego çfarë më sugjeron mua që të ha këtu. Tani gjithçka që është është e ngrënshme. Dhe shishme. Nuk diku t'ja fillosh, por kemi nga gjitha, edhe nga antipastet e ftohta dhe nga të ngrohta. Por kemi edhe pasaj edhe një pjatë që do ja shërbejmë më vonë, sepse e kemi gjithmonë këtë problem. Vinë lupsat e parë, I mbarojnë gjithë, pak nuk kemi rezervat për të tjerët. Dhe se bëj shaka, se gjithë janë mrekullueshëm. Por gjithçka, kemi marrë bazë edhe të freskëta, siç është tani dhe vera, edhe pak të ngrohta që bën gjithmonë shije themi për stomakun. Tajer, Mal Peci dhe Mira Qausholi, për shëndin. Si po kalon? Mirë shumë. Shumë gjatë, për tri drejtë. Vendosu në me. Tani, do na I tregoni pak sekretin që jeni kaq të bukur dhe kaq të kuruar në detaj. Kush do e fillon? Po edhe ti. Jo, jo, mira për të para, po më pa pirtër. Pa. Dhe me thënë, nuk është sekret, do me thënë të jesh I lumtur dhe të qeshësh.
për gratë është e rëndësishme që burrat i trajtojnë mirë dhe t'i bëjnë të lumtura. Për burrat flet Ermali. Është rëndësishme që gratë na trajtojnë mirë, me pak kërcim, se ne deri tani po kërcenim. Mund të bëjmë një dallë si Eku si të tregsh aty. Do improvisoni pak. Edhe ti të lutem aty. Opa. Është dallë Gekusi. Kështu që ju presim te Ekusi për plot aventura dhe argëtim.